are you? Jashtë zakonisht jo me lundun që më mriti Zoti me mri ushtrin vendore. Edhe dhash Zoti edhe ma mirë më bonën kjo ushtri do të thotë se na s'jem agresor, na jem popull jashtë zakonisht i mirë, si ushtria, si populli nuk qyrum me dali jashtë kufive tone, po shqyqyr të i falenderu Zotit edhe Amerikës, ishala Zoti jep edhe qaq. Merit e ku është kjo ditë e sotit? Merit është e krejt poplit, e poplit shqiptar, të gjithve, ku jetojnë, ku veprojnë, kanë kontribu për që ditën e sotit, e dëshmorve, e luftarve, po të i falenderu Zotit, edhe mësitin e kemë pasun që na njoftojmë me Amerikanë. Dhe me thonën, nuk jo më në parti, po është puna Ibrahim Rugove, s'duhet me hup, ushtris, nuk duhet me hup, të gjithë kanë kontribu për këtë ditën e zërë. Kjo ditë është ditë madhështore për këtë kombin tonë shqiptarë, i uroj shqiptarëve, përgjithësi, jo vetëm Kosovës, për këtë shqiptarë i uroj ditën më të madhe, ditën e shajtë, ditë se sot është një ditë historike për Kosovën, për edhe për kombin shqiptar, në gjithë sësi e falenderoj Shtetet Bashkuara të Amerikës, Britaninë e Madhe, e të gjithë ta meq, me që edhe dëshamisi na kanë përkra ushtrinë tonë, me të vërtetë ushtria jonë, i takon njëra normale, se shteti jonë gjithmonë, edhe prej fillimit, Kosova ka pas ushtrinë e vetë, prej luftes, edhe në bas luftës edhe tash i përgëzojmë për një ushtëri ma profesionale, me një ushtëri me të vërtet me baza në ndërkëmtare. Ndash Zotë e sa ma shmeti afrumi natës, edhe të jemi sa ma afrë Shtetë të Bashkuat Amerikës. Prap e përsëriti, e përshëndes Shtetë të Bashkuat Amerikës më zamër, edhe të gjithë vëzërët tanë se jetojnë në Shtetë të Bashkuat Amerikës. Kuj që atë dedikoni këtë veshë sot? Po veshëa ime është personala ime së është e që se është e imja edhe prapë si ja fali vetëm atë dhevë tim Kosovës. Jam i gëzushëm, shumë. Unë jam vesh në Amerikë një kohë gjatë, 34 vjetë qërtu, ku marë në pushim edhe ku marë për qëtë ditë. Jo ardhë ekstra për... Ekstra për qëtë ditë. Edhe jam i ljumë të që erdha dhe e poshë. Merit e kuj është kjo ditë? Merit e kuj është kjo ditë? Merit e të poplitë. Gjithë për të ljuftarëve dhe gjithë. Ditë e madha për neve, për gjdo ështëtarë dhe për gjdo qytetarë të Kosovës. Këto janë dedikum ështërisë të Kosovës, po në vend që i kushtojmë tri shruën e të arta që i kemi arrit dhe rritashtë që dhe bo pika e tyre. Merit e kuj është kjo ditë që vekëzojnë sandë? Kjo është merit e gjdo qytetarit Kosovës edhe ështërisë të Kosovës. Vela kjo të thotë ditë e veçantë, të thotë një shtetë që ka formu ështërinë e rej, edhe e falë t'ja urej gjithë shqiptarve kudo që gjinë dër ështërinë e rej. Merit e kuj është kjo ditë që të vështërinë? Sot kam qenë në Ferizaj, jam njës nga Kaçaniku, isha në Ferizaj, edhe e erda këtë në Prishtinë, edhe gjithë fest me mbatarë. Edhe gjithë fest që bëhot jam pjesë marës këto. Si për pavarësi kam qenë, si gjithë fest që organizohet nga Kaçaniku. Një përshëndetje të veçantë kam për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që në kanë ndihmuar në çdo aspekt. Në kanë përkrahur gjithë herën. Mirë po shumë.